Kush duhet të komandoj në familje, burri apo gruaja? Që burri me? Gruja me? Pe gruja? Po gruja ekonomiqare, burri ka me në pini gotra ki. Unë të shpis, do t'i bëj burri? Bashpuni me gru. Si për shumë, qëfar punë është bëni ju? Une? Qatë më thot, laj shpin, thot. Pa tjetër edhe fshime fshes korendi. Robat i ndër? Pa tjetër. Pse është tur? Nuk e problem të shofin komshit? Unë jetoj në shpitimin, nuk shumë jetoj për komshit. Unë jetë për vete. Të dy bashkë. Po më shumë? Ska më shumë, 50-50. Do të bëj burri punë shpinë? Pa tjetër që po, unë jam i pari që bëj kushti. Pra punë? Gatimi kryesisht, e ka me pasion. Ullërja e enve? Po për gatimin, pa tjetër do lashtë dhe janë. Ndërja e roba, pa? Edhe ndërja e roba, kur ke fëmijë dhe gruaja shezen me punë, dhe më zdëshmëri. Nuk, një familje nuk ka sukses nëse vetëm një punon në shtëpi. Gruaja nuk ka sklav, ka iku ka skënderbeu. Familje kush do të komandoj? Drejtat janë barabarta. Përgjysmë. Gjithë. Portofolin kush do ta mbaj? Në Amerikë këto. Portofolin për bashkët. Po punë të shtëpisë do të bëj burri? Po patjetër. Mund laj, mund pas laj me lesë, jo rroba, se rrobat i laj lavatriçë, mund laj, mund pastraj. Parri edhe barri. Vinja unë, i hynja me zemë liftyre punëve. Ha, pra, brazilin komandoni ju gocat grat, ju si kur martoni ju i një torta, kështu duke që urdi, po kur martoni më thani... I nëzirin këthetrat. I nëzirin se do kaforet, kështu që... Po prezi vjetër? Prezi vjetër ka qepë komandoni burët. Me thëmë drejtën burri, sepse gruja ka drejtët e veta, por edhe burri ka drejtët e veta. Se gruja pa morë fushin, s'ke zë ndurë, kurse burri është tylla. Shumë portofolin, duhet ta mbaj burri apo gruaja? Pazarin mba gruaja, portofolin e mbaj unë. Amo lek e di ku jon, amo s'ka, stop. Nuk i prek pa i thënë. Ja. Do më thonë, zë sa, nëse se shkoj mirë, po shkum kes, stop. Do më thonë, po shkum kes me nuset, me gruën, fjala vjen, nuk zë sa ka marru. Kurse kur shkon mirë, zëzon s'ka rëndësi. Merri paret te veni dhe mirë pofshin. Unë nëse ju doni lek për të pirë alkol me shokët, për shembull, i merrni lek grua? Un jam 48 vjeç, edhe kur nuk kam marr lek me pirë alkol. Ja. E fitoj vetë, se fitoj, nëse kur nuk i kam sjell shësime për alkol. A mo kam punuar që 13 vjeç. Edhe kam kontribu shkelqyshëm, edhe kam i pasuri papame. A jam klas? Klasem! Nuk e di të ty njësoj. Të ty kam tretat bëra barta, njësë në mështë njësoj. A duhet të bëj burri pun shtëpia? E pse jo, për të ndimuar grunë kur gruaja është në punë, pse jo. Po gruaja, duhet të mbaj portofoli? Po. Burri normal, po këma ndoj burri gruja më shpi, s'ka drejtim. Po në shpje, do të bëj burri? Unë mendoj që jo. Ti ka dhe ligje të të gruja. Se gruaja? Se gruja, se gruja ka ka ndore, ka majnë ndore. Ka mujnë. Burri, do të bëj po në shpje? Ja, burri të burri. Se kom. Unë bëj në i punë vërë, po. Në shumë të lajenë? Ja. E kërë se ka kryu e zoti grunë. Sa ka kryu zoti grun për bërë punë? Për qërë, për i to për gjojnë, me bërë punë, me bërë fmi. Po burim pëse ka kryu zoti? Me nejt me punu. Me të lek? Ti me nagjoj gruaja? Po, gruaja ku t'i gjojnë ku se ka në to vetë, nësë taj dravejt dhe veta. A dhaj, unë me të vjetën dhe bërë në dokumentoj 90% burë. Pëse burë? Po burë, tani për tani është, burë me ndoj, po gratë, më zani, shumë. Po burë, duhet bëj punë shpia. Vërda? Pa të shpije. Do të bëj. Ato që i takojmë vërë, do t'i bëj. Për shumë? Vërda? Bëj. Sa punë? Pa të ndryshme. Ja, ori pari, me gjonë në shpi, bëj unë gjitha. Do i roba, atë laje. Ja, ato nuk i bëj dojnë. Me thënë drejtë. Po të gatuaj? Për gatuaj, ndo njerë po, 90% të rase i bëni me shoqë. Burri. Se burri? Po burri dhije që burri është kryetari familjes. Po në shpi, do të bëj burri? Po edhe mund bëj pak. Mund bëj. Për shumë keni bërë në njerë punë shpia? Po, pastroj tavolinën, pastroj ambientës. Po, robat i ndërni? Ja, robat, ja. Dhe shovin kom shinë? Pa, pa, pa. Jo, pa, e te, pa. Ka në zërë. Vori që ta kom peshe me rëndë? Se burë. Po, pas pati një
Shpia smartphone. Gruaja për shembull duhet ta mbaj portofon? Normal. S'ka do të nuk do të gjë për komandim duhet të jetë një. Për shtëpi do të bëj burri? S'ka sin turp. Çfarë punësh bën ju? Gjithë. Pa për jashtë. Lanç plan. Po di gjithë po them. Lyej lajsh plaj. Bëj mure, bëj suvatim, bëj gjithë. Të dy. Po zakonet shqiptare besoj që burri s'bashkë me gruan në sende. Burri duhet të bëj punë shtëpi? Po normal është.